Jemi rikthyer sërish në studio dashur miq dhe do të jemi me mysafirën tonë. Po. Me një në studio është Eleonora Hasani, me të cilën do të flasim mbi tribunën e organizuar nga Unioni Studentor Shqiptar mbi kancerin e gjirit, tribunë kjo e cila u mbajtë mbrëm, gjatë natës mbrëmshme në fakt, dhe fillimisht, Eleonora, mirëmëngjes dhe na trego pak për ty si u ndjeve. Atëherë, unë jam Leonora Hasani, jam nga Presheva dhe studioj në Shkup, pasi që dije që në Lugin është e pamundur të studiosh dhe rruga e vetëm është Kosova, Shqipëria apo dhe Maqedonia. Gjithsesi atëherë unë isha në mes dilemës Prishtinës dhe Shkupit, po gjithë një fati donte që të vija në Shkup, pasi që më shumë më pëlqente. Ka tërheq, dhe shka ka tërheq më shumë vendi, gjithsesi. Edhe aplikova në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik. Sa ke gjetë mikpritje në Shkup? Mikpritje kam gjetë aq shumë sa që ndihem si në shtëpinë time. Po je në shtëpinë time. Faleminderit. Çka ka qenë synimi yt, ndoshta para se të kyçesh në studime, apo kanë qenë këto synime deri tani ti je në Universitetin Ekonomik, tani je në studimet e ekonomisë? Ta tregoj diçka rreth ëndrrës dhe rreth synimeve tua si studente e re. Gjithnjë synim kam pas që t'jap kontribut edhe në sfera tjera. Dhe ky që në Union është një kënaqësi e veçantë, sepse aty ne gjejmë emëruesin e përbashkët, realizimin e së drejtës sonë studentore, si dhe realizimin e aktiviteteve të ndryshme. Si e ndjej tash si pjesë e Unionit Studentor dhe sa e ke ndjej vetën si pjesë e tyre, duke qenë se, si që e the, ke pasur pak atë frikën, si do të pranohesh, si do të trajtojnë, ke marrë ndoshta, nuk dyshoj që ke marrë trajtimin e duhur, duke qenë se ju fe marrë benin edhe preafër, mirë po ti tregona përshtypjet e tua dhe si u kyçe në fakt në Union? Në Union, u kyça pasi që më parë isha ndjekse e shumë aktiviteteve të Unionit Studentor dhe ko pas kohë pash se si disa student në një vend si që është Maqedonia luftonin me të gjitha sfida që ju i dinin për para. Dhe atëherë unë mendova sepse mos t'jem pjesë e Unionit. Gjithsesi... Jeni të gjithë të rinj student dhe po, pse mos jeni bashkë? Gjithsesi edhe Arbeni dhe të tjerët antarë të Unionit më kam mikpritur shumë mirë dhe më kanë dhënë mbështetje të madhe. E fundit, para se të hymë në temën e kësaj të mbrëmshmes, sepse duhet një para përgatitje mbi këtë që do ta flasim tani, na trego pak mbi aktivitetin e fundit ku keni qenë në Kosovë, jo si Union. Si ishte organizimi atje, me çfarë teme ishte atje dhe si u pritët? Kosovarët janë zemërgjër, kështu që nuk dyshoj në pritjen e tyre. Kudo që ka shqiptar, zemërgjërsia vazhdon. Atëherë ishim pjesëmarrës në konferencën mbar shqiptare të organizuar nga Kuvendi i të rinjve të Kosovës, me temë integriteti rinor, sfidë kombëtare. Ne morëm pjesë si Union, si delegacion në apritën shumë mirë me gjitha respektet e mundshme. Njëherit pjesë e panelit ishte dhe kryetari Unionit Studentor Shqiptar Arben Ajrullahu, ku foli mbi rëndësinë e ngritjes së nivelit të integritetit dhe vlerësimit të studentit shqiptar, me shpresë që rinia të vlerësohet më shumë dhe të jetë pjesë e vendimarrjeve kudo që janë në shtetet shqiptare. Pa dyshim se kjo ishte një vizit shumë e qelluar, pasi që kemi shkëmbyer mendimet dhe eksperiencat tona, duke dëshmuar pavarësinë tonë dhe marrjen mbi supet të përgjegjësive, duke krijuar kështu edhe ura bashkëpunimi midis të rinjve të Kosovës. Urat e bashkëpunimit gjithmonë ekzistojnë mes studentëve, mos të ndalemi të ajo ndarja ndoshta studentët shqiptar, Maqedonas, turq. Gjithsesi pa marrë parasysh financialitetit të gjithë së bashku. Janë studentë dhe gjithsesi e kanë atë lidhshmërinë e vet dhe ato vështirësitë i dim vetëm ne si studentë që kemi qenë dhe ju që jeni, si mund të jenë. Po ti sa ke pasur vështirësi në studimet e tua? Në fillim ishte pak problem të vija një vend të huaj, të largohem nga familja, po ka ndihmuar aq shumë të kuptoj se jeta nuk është vetëm të rrish aty ku je, të kontribosh vetëm në vendin tënd. Kur erdha për herë të parë, më shumë kontribon në veten tënde, në fakt mandatet e tjera. Gjithsesi. Kur erdha në Shkup, fillimi ishte pak i vështirë,
po ko pas kohë aty gjeta veten ku gjithë shoqëria që më ofruan pasi që isha dhe në klasë vetmja isha shqiptare nga Lugina, pata shumë ikpritje të madhe dhe kam gjetë një shoqëri shumë të mirë, e cila sado që kam nevoj, edhe pse jem në këtë shtetë Maqedoni, gjithë një janë aty dhe më ndihmojnë për gjithë shka. Konferenca e fundit, tribuna e fundit të mbrëm, kishte të bëjë me kancerin e gjirit. Po. Pse pikërisht kjo temë dhe ide kujt ishte? Kjo tribun i kushtua kancerit të gjirit pasi që ishte dhe muaji tetor si muaji kancerit të gjirit, po ne pasi nuk kishim mundësi të bënim këtë tribun në tetor, për shkak se kishim nevoj për informacione dhe për atë e bëm dje. Po që kishte efekt dhe ideja ishte një antare të Unionit, e cila njëkohësisht studion, e cila është në shkollë të mesme të mjekësisë, si dhe kishte si ide dhe neve na u pëlqye edhe pse ju bashkangjitëm kësaj kampanje. Është kampanje botërore, në fakt, në gjithë botën organizojnë kampanja mbi kancerin e gjirit dhe ju përgëzoj për Sidomos gjatë muajit tetor. Po, dhe ishte një aktivitet krejt ndryshe prej sferës sonë si Union, duke menduar se kemi nevojë të kyçemi në sferën e shëndetit dhe të informojmë rinin, sa më shumë për këto sëmundje parandaluese e shumë informata të dobishme. Ishte edhe një profesoresh, nëse nuk ka bëjmë mjekësi. Të ftuar kishim profesoreshën Edlira Destani, një herë mbështetëse e madhe aktiviteteve rinore, ku na shpjegoi më detajisht se si duhet të kujdesemi për vete, cilat janë masat që duhet t'i ndërmarrim dhe me çfarë gjendje emocionale e psiqike t'i presim simptomat nëse kemi prekës të ndonjë sëmundje kanceroze. Gjithashtu vendosëm më ndryshe, bërëm edhe një... Nga studentët tuaj ka qenë pjesë? Po, ka qenë pjesë, po, Egzon Shabani, i cili nga përvoja e vetë, tregoj se si të i kalojt një sëmundje ngjajshme, e sidomos me shumë metoda naturale, që duhet t'i dim, që se si se cili... Gjithmonë ne mundohemi mos t'i besojmë, ndështë atyre naturaleve, i nështrohemi mjekëve, besojmë në medicinë, gjithmonë mirë, po edhe ato naturalet e kanë. Po, ajo naturale është më efektive, po gjithë një mjekët... Në bas të kësaj tribune, erdhët në përfundim, që dhe naturale din të jetë efektive. Pasi që kishim edhe një student që ishte me përvoj. Edhe kishte rastin. Po, kishte rastin dhe për atë tregoj edhe më mirë sëmundjes. Ndërkohë që si ishte interesimi njerëzve, a kishte shumë pjesëmarrës, a e mbajtët vetëm me student ose edhe me njerëz tjerë? Jo, kishte të ftuar student, profesor, kishte edhe nxënës, pa marrë parasysh nuk duhet të kyçemi vetëm atë, pasi që jemi si Union të thrasim vetëm studentët, kishte pjesëmarrje të mjaftueshme të nxënësve, të njerëzve jashtë Unionit, pasi që ishte një temë që duhet të flisnim, pasi që çdo ditë njeriu është një qenje që çdo ditë mund të goditet nga një sëmundje. E sidomos sëmundja e kancerit është një nga sëmundjet me përhapje të mëdha. Dhe ishte ju përgëzoj juve si student në fakt që e keni menduar një gjë të tillë. Nëse jo me diçka tjetër keni kontribuar me një organizim ku ndoshta keni dhënë shpresë dhe keni ndihmuar dikën përmes kësaj. Po, sigurisht. Si ishte ndjenja pas përfundimit të kësaj tribune? Ndjenja ishte shumë e mirë pasi që kishte njerëz shumë të interesuar të dinin më tepër rreth asaj, si dhe ne vetë si student, si të rinj, me njëkohësisht edhe u orientuam edhe morëm informata adekuate se çka duhet, si duhet veprojmë, pasi që shpesh ne të rinjt kyçemi në Facebook, po çdo herë që kemi ndonjë lajm, vetëm i tejkalojmë. Nuk lexohet. Nuk lexohet, edhe për atë ishte një tribunë shumë e mirë që dha një rezultat të mirë, edhe të tjerët e pretën shumë mirë për arsye se Unioni ndryshoi pak sferën e asaj, se gjithnjë duhet të mirret flasin për arsimin e aktivitete tjera. Kjo ishte një ndër aktivitetet me bujtë të madhe. Do të thotë një aktivitet që ka të bëjë me gjinin femërore, ta qenë, sepse gjinia femërore sigurisht gjinia femërore,
e sidomos edhe ajo gjinia maskullore, pasi që më shumë ti preken gjinia femërore nga kjo smundje, po ka dhe një pjesë të meshkujve. Po, edhe kur jenë dhe meshkujt, aty si që tha dhe vetë ti, ka pasur edhe pjesëmarrës meshkujt të cilët pse mos e informohen, sepse të gjithë kemi familjar dhe asnjë nuk i dihet, është mirë të dim, është mirë të njihemi më afër me gjëra që me të cilat ndoshta mund të ballafaqohemi. Të shpresojmë që jo, por qëse ti jesh informuar në kohë është shumë mirë sepse fazat e para në fakt duhen ditur që në fillim dhe janë më të lehta për të kuruar, por ne kemi këtë pjesën e keqe përfshirë dhe veten që kujtohemi shumë në fund. Se gjithnjë hezitojmë të shkojmë të bëjmë kontrole, sidomos femrat, hezitojmë të shkojmë të bëjmë kontrole të mjeku. Vetëm kur na bjen diçka, do shkoj të mjeku dhe kush... Ku kam dhem shemë. Po, në momentin që shkon aty rastësisht mund të dalë edhe diçka tjetër që nuk e ke prit. Dhe kjo është... Duhet vazhdimisht të jemi të vetëdijshëm, bëjmë kontrole të rregullta në mënyrë që të parandalojmë diçka më të madhe. Ndërkohë që mendoni të përhapni këtë aktivitet, ta zgjeroni më tej. Keni edhe në përvende tjera me të një. Gjithsesi muaji tetor ka qenë ky muaj i sensibilizimit të kancerit dhe gjithkund secila shoqat ka bërë një organizim të tillë për të vetëdijsuar popullin. Rreth kësaj ka pasur profesor, doktor që kanë folur rreth kësaj teme më gjerësisht. Ne vetëm si student jemi munduar të gjejmë ato metodat tona se si ta përçojmë tek tjerët. Te gjenerata më e re në fakt. Po, gjithsesi. Dhe keni menduar mire kishte pyetjen edhe Ardi, të shkoni edhe në për shkollat mesme, në për fakultetet e tjera, të bashkëpunoni me studentë e tjerë, ta bëni një tribun pak më të madhe në këtë aspekt. Gjithsesi. Këtë vit vetëm pak vonë për arsye të mbledhjes së informacioneve, po shpresoj që vitin tjetër do të bëhet një tribune edhe më e madhe, pasi që ashtu u bë. Edhe miru bë. Unioni studentor, çfarë planifikon për të ardhmen, çka mund të na thush diçka çka presim nga ju? Unioni studentor shqiptar planifikon këtë vit disa aktivitete më ndryshe se herave tjera, kuptohet përveç aktiviteteve tradicionale që kemi, mendojmë të bëjmë edhe disa aktivitete artistike, më relaksuese që besojmë se do t'i ndihmon rinisë shqiptare të afrohet, të krijon rrjet më të gjerë dhe të bashkëpunon për të mirë. Një ndër planet të ardhshme është një aktivitet për 28 nëntorin, por që ende nuk është caktuar diçka më saktësisht, po kemi plan të vazhdojmë edhe si vjet me një konferencë mbar shqiptare që do t'i mbledh të gjitha trojet shqiptare si Kosovën, Shqipërinë, Maqedonia, gjithsesi. Dhe do të ketë të rinj, besoj, si ju që jeni të moshës. Gjithsesi, duke ftuar të rinj cilët janë në piedestalet më të ngritura në shtetet shqiptare si dhe në Ballkan, duke i bashkuar bashkë për diskutuar ngritjen intelektuale shqiptare në shekullin 21, gjithsesi. Shpresojmë aktivitete tjera të cilët do të kontribojnë në përmirësimin dhe ngritjen e vetëdijes studentore në Maqedoni si dhe më gjërë. Nuk dyshojnë atë që do t'i arrini qëllimit, po ti si studente, kënë të një ide, kënë të një plan për diçka, për të organizuar diçka në Unionin Studentor përveç këtyre që u përmendën? Po, përveç unë e ceka pak e më herët se Unioni Studentor gjithnjë është marrë me atë çështjen studentore, çështjen e arsimimit, çështje që janë aktuale në Maqedoni, gjithashtu edhe në aktuale për ju studentët. Gjithashtu edhe në Preshevë. Do të thotë studenti çka ju mungon? Mungojnë shumë sende. Po ajo që kam shumë të në tërheqë se si studenti nuk ka mbështetje. Mbështetje nga një shtet ku jeton, se gjithsesi mbështetja nga familjarën, nga shoqëria ekziston. Rrofë mbështetja familjes edhe shoqërisë. Po, dhe ballafaqohen me probleme të ndryshme. Për shembull, ne si student të Luginës kemi vështirësi. Do të thotë jemi këtu për arsye se shteti i Maqedonisë dëshiron të kemi le qëndrim. Nganjëherë si dhe është shumë e vështirë të kalojmë kufirin për arsye të një dokumenti. Dhe
është mirë të jesh student, sidomos në vendin e huaj, ku mund të gjesh veten, mund të sfidosh edhe veten. Jo gjithmonë të presësh nga familjarët, se në momentin që je afër familjes, gjithë shka ndryshon. Gjithë një ke mbështetjen, mund të bëj familja, po momentin që je jashtë vendit, është diçka tjetër, ku fillon të sfidosh edhe veten. Duhet ta marrësh veten në këmbë. Sidomos në një shtet të huaj, po fatmirësisht kam gjetë veten, kam gjetë një shoqëri e cila gjithmonë është aty kur kam nevojë, e cila më ka ndihmuar shumë edhe të jem këtu sot ku jam, si dhe e falenderoj zakonisht e Unionin Studentor Shqiptar, të cilët më pritën me krah hapur të jem pjesë e Unionit Studentor Shqiptar. Se ne aktivitetet do të bëjmë këtë jetë më ndryshe, do të vazhdojmë, do të fillojmë të bëjmë diçka më artistike, diçka më relaksuse. Ti ndajmë pak asaj pjesës. Po, ti ndajmë pak asaj pjesës studentit. Kemi pak të bëjmë disa... pak mirë. Sidomos tani që kemi 28 nëntorin është festë mbar shqiptare, dhe synojmë të bëjmë diçka një organizim më relaksues si dhe artistik. Të kemi njerëz të ndryshëm, të bëjmë disa aktivitete, si do thot, të vallëzim, kështu të bëjmë... Pa një koncert apo party... Po një koncert, pse jo? Do të shkojmë vallëzim martë. Po pa puna. Gjithsesi jeni të ftuar. Ardi do të vjetë vallëzojë, unë do t'ja bëj Ardi. Mbështetje. Tifo do të bëjmë mbështetje, do të bëjmë për ty. Po tani na duhet një lloj koncerti pas që janë edhe zgjedhje. Pak më ndryshe të relaksojmë nga jo, të dalim me sidomos ju gazetarët. Sidomos ju gazetarët nga jo pjesa, se gjithsesi jeni të kyçur vetëm në lajme, për dishmëri që ka ndodhur të ditës. Po pa party dhe koncert nuk quhet student, kështu që gjithsesi na duhet një... Gjithsesi faleminderit që po na mendoni dhe që mendon se edhe ne duhet relaksohemi, pa tjetër që do t'jemi pjesë e relaksimeve që do t'i paralajmëroni. Ne vetëm presim ftesën tani. Shpresoj që momentin e parë që do të mbahet aktiviteti para se të bëhet realizohet ftesa e parë do t'jetë për ju. Faleminderit shumë, Nonor. Faleminderit shumë edhe që je pjesë me ne sot në mëngjes. Unë të dëshiroj suksesën në studime, e kemi njësur me student, dje kishim pashtu një student i cili ndao pak eksperiencën e ti si student juridik, sot në studentet ekonomiku dhe një studente e cila është pjesë në një. Faleminderit shumë që jeni ju edhe pjesë ose për krahjet madhe për studentët, sidomos të Unioni Studentor Shqiptar që gjithsesi na ndiqnin në gjitha aktivitetet. Faleminderit për ftesën. Vjen mirë që isha pjesë e misionit tuaj, ishte knatësi. Knatësia është e jona. Faleminderit. Se si më vind të javë një dorë të rokitit. Hajdar. Bravo. Një dorë të rokitit madhe në fakt për gjithë ta të rinë dhe të reja, për shirë dhe mua se do të futem më tepër në këtë çështjet e studentëve. Po ka filluar e të hardit tashmë. Po, se unë vetëm student se konsideroj veten edhe pse jam ende në shkollë shko. Po ja ardhi në shkollë jam, a vetë student është. Po. Nejse, ne do të vazhdojmë tash me promët e televizionit, Leonora, faleminderit edhe një herë dhe do të takojmë sërish për gjërat bukura. Faleminderit gjithsesi.